Mimbrëma Arbana, mimbrëma publikut, unë kam ardhur të bëj një nominim shpejt e shpejt, ndryshe nga herët e tjera nuk do kem dy nominime, po do kem vetëm një nominim, sepse ky person e ka mbushur kupën, dhe ky person duhet të ndryshoj me se s'bën. Unë nominoj të dashurën time, për faktin që nuk ka vizion, nuk ka larmishmëri në gatimet që ajo bën. E ka pasur buxhetin maksimal këtë javë, nga që javën e kaluar e fituan provën, i ka pasur të gjitha kushtet e mundshme dhe prap ka qenë shumë e vakët në gatimet e saj. Po han vetëm makarona, pilaf edhe tavë me patate. Përveç kësaj bën dhe pakrip. Dhe ky është një aspekt i patolerueshëm për mua. Ky person duhet të dalë me se s'bën në nominim këtë javë, që të votohet nga publiku dhe të nxjerrë mend, pse jo. Okej? Okay? Kaç kisha. Faleminderit. Ju përshëndes të gjithëve.